volumin edhe gjysëm kile qumë shpërdilmi, se merëm im shumë plura. Pra ndajt nga kuptoni, neve jemi stresa me i vojtur, neve jemi stresa me i vojtur, ishin minatorët të parë, ishin pilotat, pasaj vinë oficerat. Ata e kanë marë statusin, marë nga 700.000, neve marë nga 70.000. Por nuk është turp kjo, por nuk është kompokasht në të gjithë botën. Gjithë botën e ja e për statusin minatorit, minatorin marë nga 4.000 euro, nga 4.000 dolar pension. Pandaj duhet da miratoni statusin dhe nga kuptoni. Nuk mund të rojmë, groja ime mërë 86.000 lek pension, ka punuar gjithë ato vite. 170. Po si mund t'jetoj unë? Si unë marri lache, unë kam diabet, unë kam gjitha. Si mund t'jetoj unë? A mund të durohet kjo sklavëri e madhe që na bëhet neve? A mund të durohet kjo sklavëri? A mund të durohet? Prandaj miratojni statusin se neve nuk do ta lëm. Neve do protestojmë javë për javë. Gjesa të vdesin neve do protestojmë. Prandaj të gjithë të mblidhe, të protestojmë. Sotrin, kjo është policia jo, që ne nuk nga lë këtu në bulevard, në plaga, po në nxerë këtu në lulishte. Harojnë që kjo lulishte është borë me mundin dhe me djersën e popullit, që këtu këta janë në shkelje, sepse prishin pasurin e një popullit të tërë. Kjo është për pasuria jonë, kjo është policia jonë. Ju jeni parlamentarët tanë, të gjitha krahët e politikës, pasoja tuaja janë që ne vim këtu, se po të ishit ju në binar, mos ta kishin mendjen të mbushni fesët, të vini 4 vjetë, të mirë një mandat dhe të pasuroheni si kur duroni 4.000 vjetë.